ndonë në ambjente të komisariatit nëmër 3 të policisë shtetit. Nga ora 1 e natës jemi informuar që disa aktivistë kandidatit për deputet të Rekip Suli janë shoqëruar në komisariatit nëmër 3. Një grupi caktuar njerëzish me në krye drejtorin e doganës Tiranës janë kapur nga aktivistët e zotit Rekipi, duke shpërndar shpërblime të para personave të caktuar në zonën që njihet për rrugën Josif Pashko. Sapo ka përfunduar një nga aktivistët e tjerë që nuk është shoqëruar, sapo ka përfunduar një kallëzim penal që ka informuar organin procedues për të filluar procedimin penal për shtetasit të cilët kanë kryer këtë veprim të paligjshme.